Nëse procedurat kryen sa më shpejt, ne vim deri te kthirja ndërkombëtare, që mbas ligjit ajo është obligimi i qeverisë, nuk është i komunës, dhe vim deri te fillimi i punimeve. A si është gjendja momentale atje? Gjendja momentale nuk është e mirë. Nuk ka qenë dhe nuk është e mirë. Dhe për atë edhe u përcaktuam për kësi lloj projekti që të mund të vendohet në funksion shumë shpejt dhe të zhvillohet turizmin këtë pjesë të qytetit Shkupit, gjithësisht komunës Saratov.